Një nga talentet më premtues shqiptar që po rriten të futbollin italian është Gioia Nureddini, mesfueshor i lindur në vitin 2007 ka hedhur një tjetër hap të rëndësishëm në karrierën e tij, pasi ka rinovuar kontratën me Genoa, klub që beson fort te potenciali i tij për të ardhmen. Pas firmës së re me skuadrën italiane, Nureddini ka folur për Il Secolo XIX, ku ka ndarë emocionet e debutimit në Serie A, objektivat për sezonin e ardhshëm, si dhe admirimin e madh që ka për Cristiano Ronaldo. Debutimi në Serie A. Futbollisti shqiptar realizoi ëndrrën e tij duke debutuar në elitën e futbollit italian në sfidën ndaj Parmës, edhe pse qëndroi në fushë vetëm pak minuta, ai e konsideron atë si momentin më të rëndësishëm të karrierës së tij deri tani. Hyra në minutën e 89. Debutimi zgjati vetëm pak minuta, por ishte momenti që e ka mëndëruar që kur nisa të godisja topin për herë të parë, një emocion unik. Deri në minutën e 80 mu kisha ngrohur fare, më pas trajneri më thoret. Gjithçka ndodhi shpejt në mënyrë të papritur dhe pikërisht për këtë ishte edhe më e bukur. Për më tepër ishte një ndeshje direkte, rezultati ishte 0-0 dhe për mua ky ishte një sinjal shumë i madh besimi nga stafi teknik, tha fillimisht Nureddini. Rinovimi me Genoa. Rinovimi i kontratës me Genoa është padyshim një tjetër moment i rëndësishëm për mesfueshorin shqiptar, i cili synon të bëhet pjesë e përhershme e ekipit të parë gjatë sezonit të ardhshëm. Mezi pres tash përblej këtë gjest të klubit të rikthehem të stërvitem me ekipin e parë dhe të luaj sapo të më jepet mundësia, ëndra ime e radhës është të shënoj në Ferraris, tha mesfueshori shqiptar. Cristiano Ronaldo. Nureddini nuk e fsheh se një tulli i tij në futboll është Cristiano Ronaldo. Sipas talentit shqiptar, ajo që e bën portugezin të veçantë nuk është vetëm talenti, por puna e jashtëzakonshme dhe kujtesi ndaj çdo detaj. Cristiano Ronaldo e vlerësoi për përkushtimin e tij dhe kujdesin dhe fiksimin ndaj detajeve, janë aspekte mbi të cilat punoj shumë edhe unë. Në Kupën e Botës, pa Italinë dhe Shqipërinë, do të bëj tifo për Portugalinë e tij, tha Nureddini mes të tjerash.